Si vepron një njeri për namazin i cili është i sëmurë dhe e shqetësojnë gazat si për parë dhe mbas namazit dhe kam frikë se dhe ka frikë se e shprishë abdesit. Këta njërës quhen njërësit me arsye ose njërësit e arsyetuar obligohen që të marrin abdes kur thirret ezani dhe quhet me abdes deri në ezanin tjetër. Edhe nëse del diçka prej trupit ti vazhdimisht, prej lëngjeve, apo prej ujrave, apo prej gazrave, a i quhet me abdes, derisa të vi koha e namazit tjetër. Argument, e kanë pyetur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam për gjakun e hemoragjisë, jo për gjakun e lahunisë dhe të përmuajshmëve, po për gjakun e hemoragjisë, ka thënë, duhet të marri abdes për çdo namaz. Në këtë hadith, kanë gjetë argument dietarë dhe kanë thënë çdo njeri që ka të njëjtin problem, si problemi i hemoragjisë, siç është urina, siç janë gazrat apo diçka tjetër që në origjinë prish abdesin po dalin nga trupi, ka thënë ka të njëjtin gjykim sa herën koha e namazit merr abdes dhe quhet me abdes deri në kohën e namazit tjetër dhe nuk ka pse njeriu të bëhet me vezvese, edhe të fillojnë ato ngacmimet mendore etj etj, nuk ka pse të ndihet keq.